në tre procese zgjedhore, 2009, 2013 dhe 2015, Ora News dhe IPR Marketing, ja kanë dalë mba anë të themelojnë institucionin e sondazheve në Shqipëri, duke i matur pulsin votuesve për betejën parlamentare dhe vendore. Kjo është sfida e përmbushur nga drejtori IPR Marketing, Antonio Noto, dhe presidenti Radio Televizionit Ora News, Gjyllin Droqi, për të cilët fitues është publiku shqiptar. Unë e kam mësuar me një kostë të lartë rëndësinë e sondazheve. Brënda kësaj kosteje ka patur edhe kërcenime, edhe vlerësime, edhe reagime abuzive, madje disa kanë qenë dhe qesherake. Por sot, unë nuk dua të flasë për asnjërin prej tyre. Saktësia, transparenca dhe profesionalizmi i kompanisë IPR Marketing kanë bërë të mundur që Ora News të konsiderohet si një vlerë e shtuar e shoqërisë shqiptare me marrjen përsipër të financimit dhe të publikimit të sondazheve të vetme të besueshme në Shqipëri. Se i nostri rezultati. Dua të falenderoj popullin shqiptar, sepse nëse rezultati ka qenë i sakt, është edhe fal popullit që në mënyrë të sinqertë kanë votuar në sondazhin ton dhe nuk janë kushtëzuar nga politikanët. Është normale të kundërshtohen sondazhet. Vetë politikanët që sulmuan sondazhet, tani kanë kuptuar që sondazhet u vlejnë atyre. Sondazhet janë një instrument demokracie që patën sukses falëndeshmërisë Ora News. Quindi io direi viva Ora News e viva i sondazhet. Rroft Ora News dhe rrofshin sondazhet. E vërteta unë në fund provoi se nuk ishte një sondazh futja kot, por ishte futja plot dhe nuk pante asnjë teknologji apo makineri nga pas që i shërbente. Një falënderim tjetër i shkon qytetarëve shqiptar. Dhe ndoshta dhe një thirrje që partitë politike bëhen po aq qytetare sa edhe vetë votuesit. Me meritën për t'i përcuar publikut shqiptar një panoramë thuajse të njëjtë të shifrave me atë zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Antonio Noto zbuloi se fushata zgjedhore nuk ndikoi të binte votuesit. Ata votuan njësoj si në fillim të fushatës. Nga sondazhi 16 majit deri në exit poll, konsensusi ndaj partive nuk ndryshoi shumë. Kjo ndodhi sepse ndoshta fushata zgjedhore nuk arriti të fitonte vota. Shqiptarët kishin vendosur që më përpara cilën parti apo cilin kandidat të votonin. Fushata zgjedhore që e fuqishme nga pikpamja mediatike, por e dobët nga pikpamja e fitimit të votave. Sot Ora News ndihet më shumë përgjegjëse për ta konsoliduar në të ardhmen kulturën e sondazheve për publikun shqiptar. Andaj vjen edhe ky premtim i presidentit të Ora News, Yllin Droqi. Se jo do ketë vetëm sondazhe dhe exit poll, por bashkëpunimi jonë vazhdon për çdo 2 vjet. Për gjithë fitusit e kryetarëve të bashkisë të rrethëve më të mëdhaja, apo qyteteve më të mëdhaja, si që është Tirana, Durrësi, Shkodra, ne kemi me zotin Antonio Noto një kontrat që për çdo kryetar bashkije, kur të kaloj 100 ditë në zyrën e tij për premtimet që ka dhënë gjatë gjithë fushatës, do masim punën për cilën kanë premtuar gjatë gjithë fushatës. Konferenca ishte koha e bilancit edhe për analistët që e përqafuan, por edhe dyshuan për sondazhin e Ora News dhe IPR Marketing. Komplimente për saksinë e sondazheve. Ju rëshiti pak Durrësi me exit pollet. Diciamo che Durrësi përfaqëson mesataren, në Shkodër e Tiranë përfaqësuan një saktësi të madhe. Sugjerimi lidhet me faktin që ju bëhet një analizë, zoti Noto, të sjelljes elektorale dhe thata shprehen që ne e themi nëpër studio që zgjedhjet kishin përfunduar para se të fillonin. A është e mundur që instituti për shembull të bëjë studime teknike të publikuara në mënyrë që qytetarët shqiptar, ata që merren me sjelljen elektorale, studentët, gazetarët, të keni dokument shkruar për mënyrën se si votojnë zgjedhësit në zgjedhjet specifike shqiptare. Rezultati i Shkodrës ishte rrot më rrot, por rrotat e mia kësaj radhe rastisën rrota më uneje, njëra para, tjetra shumë mbrapa. Në Shqipëri është themeluar një institucion sondazhi, i cili sjell në vetvete në Shqipëri gjithashtu një lajm të mirë. Dhe lajmi i mirë është që është një institut të cilin e urrejnë të gjithë. Flas në politik, që është një shenjë e fortë për të treguar se ky është një institucion që mund të zgjas gjatë.
duke pas parasysh edhe shputjen e institucioneve politike dhe të partive politike nga realiteti politik, sondazhet janë një mundësi për t'i afruar drejt publikut dhe drejt sensibiliteteve të opinionit publik. Faleminderit dhe urime për suksesin. Politikës shqiptare shpesh nuk i pëlqen të thuash të vërtetën, por kjo nuk do të frenoj Ora News dhe IPR Marketing, sepse presidenti Yllin Droqi jep këtë garanci. Në çdo zgjedhje dhe në çdo hap, ne do të jemi gjithmonë në shërbim të publikut dhe vetëm në krah të tij. Rezultatet tona vërtetuan se fitues i vërtet i këtyre zgjedhjeve në Shqipëri ishte IPR Marketing dhe Radio Televizioni Ora.